Rurohet rruga Bajram Çela duke i ardhur në ndim një komuniteti prej më shumë se 100 familje. Vlera e këti investimi është rreth 60 milion lek dhe është realizuar nga bashkia e Tiranës. Nën kryetari bashkisë Eno Boz do u shpreh se do të vazhdojnë investimet në çdo rrugë të kryeqytetit, në mënyrë që të përmirësohet kualiteti i jetës së qytetarëve të Tiranës. Ka qenë një rrugë e cila është kërkuar me ngulm nga komuniteti i kësaj mini bashkie, dikur në gjendje të mjerueshme. Sot kjo rrugë i shërben më shumë se 100 familjeve dhe është edhe një herë treguesi dhe prova e përkushtimit të bashkisë Tiranë ndaj komunitetit të qytetit tonë. Jo vetëm kaq, por ne do të vazhdojmë me programin ton ambicios për të investuar në çdo rrugë, në çdo rrugicë, dytësore apo tresore, në qytetin e Tiranës, në mënyrë që të përmirësojmë cilësinë e jetës së qytetarëve të Tiranës, por gjithashtu edhe të mbajmë premtimin ton për një qytet dhe një Tiranë evropiane. Rruga ka të gjithë infrastrukturën e domosdoshme moderne, atë mbi dhe nën toksore me ndriçim, ujësjellës dhe kanalizime të ujërave të bardha e të zeza.